Po më fal. A, duhet të jesh më i Jeton kështu. dot në Shqipëri thua pa shkelur ligjin? Po, po nuk jeton dot njeriu pak përkraje. Do kthehesh prap? Po se tha kjo është Shqipëria, nuk e dini ju? Nga e di, nuk e shqiptare? Shqiptare janë. Çfarë pune do bësh tani që dole? Dhe çfarë Nuk e do di. mbash familjen? Nuk e di, nuk e di, nuk e Çfarë di. do mbash familjen tënde? Nuk e di, nuk e di. Nuk di. Këto janë sene të personale, pse i Po, merr kam të tjera. Nuk ja dhuru ato. Po se po vakit kthehem prapë, po ta di. Ti blej gjithmonë? unë? Këtej. Atëherë kjo do thotë që nuk është bërë mësim. Si, si? Nuk është bërë mësim burgu. Po si burgu mësim, ç'do me thënë fjala mësim. Atëherë për të mos ardhur më këtu. A bën vaki njeriu të mësohet të mos mbijetoj? Këtë e llogaritë ti? Pas, sipas Pikë së pari jemi rob të Zotit që don të jetojmë. Pastaj jemi rob të ligjit. Më falni, sa të është Në qoftë se neve nuk zgjidhim problemet kryesore të jetesës, njeriu çfarë do bëj? Nuk mësoni. Atëherë ju keni patur probleme Si, ekonomike që si arritët deri këtu. Po të gjithë probleme ekonomike. Nuk mësove një zanat. Edhe ti me probleme ekonomike. Edhe ti skllave je një si unë. Po në Po burg ti je nuk vjen. skllave shtëpie. Skllavet e shtëpisë janë që më të përkëdhelur. Ka mundësi mbijetese. E kanë zgjidhur mbijetesën, kurse populli thjesht e ka zgjidhur mbijetesën. Ta di. Zotri, nuk mësove. Pa shkelur ligjin. Qysh e the ti edhe një? Po pse thua që do përfundosh prapë këtu? Shofer. Shofer kam punë. Pse u Po na. Se u dënova s'kela ligjin, o vlla. për çfarë bëti? Për mbijetesë. Shëndetë mirë edhe.